E konfirmoi Rama, kjo deputete socialiste mbetet jashtë listave të Partisë Socialiste. Një tjetër emër shumë i njohur në Partinë Socialiste është lënë jashtë listave të Ramës për listat e zgjedhjeve të 25 prillit. Eglantina Gjermeni nuk do të kandidojë më në listat e Partisë Socialiste. Mirënjohje gjithmonë në këtë ditë të gruas dy bashkëpunëtoreve simbol të promovimit të legjislacionit mbi barazinë gjinore, të drejtat e grave, fëmijëve, minoriteteve dhe kundër dhunës ndaj gruas. Dy aktivisteve shëmbullore të shoqërisë civile që sollën në Partinë Socialiste vlera dhe kontributet të reja dhe për 12 vjet rresht e përfaqësuan Partinë Socialiste. Me dinjitet dhe profesionalizëm, në kuvend dhe në qeveri, Vasilika Hysi dhe Eglantina Gjermeni. Thekson Rama.